Audio Jungle. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit DTV dhe mirë se po takohemi në Dita me ne me mua Benetan, ku besoj që dëndoj momente shumë të bukura së bashku. Natyresht, një falenderim shkon dhe ndaj atyre që mundësuan këtë emision. Falenderimi shkon dhe Ajdini Shpedicion dhe Logistik, Uji të Olpëve, Golden Taxi, Relox, Profil Store dhe Dua Dant, por paharuar as njëherë dhe ata që përkujdesen për mua, Butiku Lenti dhe të gjithë të tjerët faleminderit që jeni pjesë jona. Tani shikues të dashur, do flasim për kujdesin e lëkurës. Gjatësinë së verës, lëkura jon i rritohet më shumë shkaku i temperaturave të larta apo dhe shkaku i pushimeve. E sot ne do flasim lidhur me këtë temë me një dermatologa. Sot me mua në studio është Fatime Kokollari. Ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi me musafirin. Përshëndetja, zonja Kokollari, faleminderit që erdhe dhe që ke gjetë kohë. Faleminderit gjithashtu për ftesën. I tregova shikuesve para prakisht që kemi me fol për kujdesin e lëkurës, unë po duam të ndal, sot është një ditë tepër e nxehtë. Edhe po besoj që edhe ka jo ardh e ke pas pak problem kështu në nxehtësinë, sepse po na mundohen. Unë po duam të pyet, çfarë ndikojnë rrezet e larta të diellit në lëkurën tonë? Rrezet e diellit ndikojnë edhe pozitivisht, por varet si dim ne të ruhemi ndaj rrezeve të diellit. Nëse ekspozohemi pa kritere, pa kushte dhe për kohë të gjatë ndaj rrezeve të diellit, atëherë ato mund të ndikojnë negativisht. Përndryshe, rrezet e diellit kanë dobi të shumta. Pa diell nuk ka jetë. Dielli është ai që ndikon që në lëkur, që provitamina D të shndrohet në vitamin D dhe në këtë formë të ndikoj në mirë funksionim të eshtrave. Gjithashtu me shkencë është vërtetuar që rrezet e diellit ndikojnë pozitivisht edhe në përqendrimin tonë dhe në disponimin e humorin tonë. Është vërtetuar shkencërisht se gjatë dimrit, kur ka rrezet të diellit me pakic, ka persona që janë më të padisponueshëm, më depresive tjera e tjera. Përndryshe, në qoftë se si ndaj gjithçkaje, në qoftë se nuk kemi informacione të duhura dhe nuk dim të mbrohemi, por ekspozohemi pa kritere, sidomos në pikun e ditës, dikon prej orës 10 e gjysëm deri ka ora 4 pas dite, e kam fjallën për stinën e verës, atëherë mundësia për djegje dhe për përkrecime të lëkurës është e madhe. Mos të flasim që egzistojnë edhe persona që kanë tendje shmëri ndaj rrezeve të diellit, pra një lloj alergjie, ata do thotë nuk vlenë për ta se kujdesi duhet të jetë shumë i madhe dhe shumë i rrept. Mirë po, e keqja më e madhe është për profesionistët të cilët nuk kanë çare për pa u ekspozu ndaj rrezeve të diellit, por me gjithë ato, egzistojnë këshilla e rekomandime si dhe masa mbrojtëse që mos të vije deri te përkeqësimi i gjendjes së tyre, respektivisht statusit lëkuror. Apo i përmendëm këshillat kështu edhe kujdesen, unë po du me ditë prej teja, cilat janë disa këshillat të cilat ne kishim shumë me e mbrojt lëkurën, sidomos gjatë këtyre ditëve që janë ti për të nxehta kështu? Po këshillat përgjithshme kishin me qenë, si që përmende edhe në fillim, mos ekspozimi pa nevojë në pikun e ditës, kur rrezet e diellit UVB dhe UVA bin pingull, të merren masa mbrojtëse, të përdoren kapela të ndryshme, veshje të cilat nuk e përqojnë, nuk e absorbojnë rrezet e diellit, veshje të shlira që mos pengohet ajrosja dhe mos provokohet djersitja, më pastaj të përdoren kremra mbrojtës,
duhet ditë edhe krimat mbrojtës me faktorë mbrojtës nga dielli, si të përdoren, të shiqohen, janë disa gjona teknikat vogla, e pa vëmendshmëri të vogla që kanë efektet mëdhaja. Për shembol, kur blehet një krem me faktorë mbrojtës, duhet shiqohar, duhet ledzuar kremi se qëfar përmbajtje ka, duhet par afatin e skadimit, duhet par qëfar përmbajtje ka, atë mbrojnë vetëm prej rezeve UVB, apo të mbrojnë edhe nga rezet UVA, dhe tëtë mundësisht të blehen kremra që mbrojnë prej gjithë spektrit të rezeve, më pastaj duhet, ato kremra janë me numra, duhet shifën edhe të merren numrat për kac adekvat, më pastaj mundësisht kremat mos përmbajnë paraben dhe faktor tjerë të mundshëm që kishin me provoku alergjit, tjetër qëfar është rëndësishme, ka rëndësi edhe konsistenca e vetë kremit, sepse ekzistojnë tipet ndryshme të lëkurës që jo të gjitha duhet mjeku, po mendoj mbrojtur njëjtë. Kur jemi këtu te kremat, po më kujtohen kështu momentalisht SPF-e, personalisht nga ndodhë që ka SPF që madjersit ashtu shumë ftyra, në momentin që e vendosi, edhe nëse jom branda në shpe, do më thonë nuk jam ekspozume në dejnë djelit, në djersit, është problemit të klukura jam, është problemit të SPF-in këtë rast? Jo, të mënyra përzgjedhjes të SPF-it, si dhe mos ftyra të reja, nuk vujnë prej thatësies. Ata kanë tendencë ma shumë për lëkura problematike me akne e tjera, janë lëkura të ndryshme. Kështu që gjdo krem që është krem e trashë dhe vajore, nuk e len mundësin e daljes së djersës dhe ajrosjes mjaftushme, pra ndaj nuk rekomandohen për lëkura të të njoma, lëkura të reja, asë gjatëstinës verës që është e drejta, asë për lëkura të thota, por sidomos për lëkura me akne dhe lëkura të ndryshme nuk rekomandohet. Pra duhet pas parasysh, paraprakisht, tipin e lëkurës edhe formën e kremit që duhet përzgjedhë. Edhe, ekzistojnë edhe plot rekomandimi e këshillat të tjera, kur duhet përdorë dhe sa të mbrojnë një krem. Zakonisht, kremat mbrojtëse duhet vendosë dikon një 20 minuta para se mu ekspozojnë në djelë dhe parafërsisht mbrojnë nga djelë vetëm për 2 orë. Në që ose dikush e vendosë një krem që në mëngjes, kur delë për punë dhe mendonë që e ka zhjithë që është një mbrojtjes nga djelë, nga bohët, sepse ajo të mbronë veç 2 orë. Dhe në qovë se përmbajtja një kremi mbrojtës nga djeli është rezistent, për shambull ju shkruun që është rezistent në uj, shpërbërja e ti është edhe ma e shpejt. Pra në qovë se shkojmë në plajë dhe e marim një kremi edhe dëshirojmë që të nga mbronë edhe është rezistent edhe ndaj ujit, duhet pas parasysh se kremin duhet vendos prapë sërish si të delë prej ujit, sepse afati i efektit është edhe me i shkurt se i të tjerave. E përmendëm lëkurën e thot, i dina që gjatë verës edhe lëkura jonë dehidratuat, ashtu ma shumë. Qysh mujna me e ditë që lëkura jonë ka nevoj për shumë hidratem? Po, lëkurat e thota dhe të vrejën vetë, nuk kanë shkelqem, nuk kanë lakështit mjaftushme, kanë tendenca për përkeqësime, sepse me thatësi prishet edhe ekuilibri gjithë mbarshëm i mirë funksionimit të lëkurës. Prishen barierat e lëkurës, bëhet vend delikat, zonë delikate, me predispozita për skuqje, për inflamacione e tjera e tjera. Dhe gjithsesi duhet marrë këshilla dhe rekomandime profesionale.
ndër rekomandimet e përgjithshme që kishin me qenë të dobishme për audiencën, pa e vizituar një dermatolog, kish me qenë që me pi ujë sa ma shumë gjatë verës, që së paku thatësinë e lëkurës paksa të zbusim, të largohet djerë sa shpesh, lamje të shpeshta, por kurse si me ujtë nëzitë, ujtë vak ka hiftofti, dhe hidratimi lëkurës me kremra të ndryshëm, të cilët kishin me edhe me një lëkur të thotë, por edhe për një periud caktu me kohore mi arrujt lakshtin. Po du më ndojnë edhe pak të SPF-i? Personalisht më ka ndodhë që kom përdur SPF që ka qenë me përbërje me karotan. Po e kom përdur që në momentin që e kom përdur në lëkur e ka irritu shumë lëkurën tam. Sa e në të preferu me këta lojt e SPF-av? Nuk ishtë dosht me përmbojtje të karotenit me irritu lëkurën, sepse karoteni është një pikrisht një prej produkteve që ishtë dosht me qecu dhe me qeni dobishëm. Mirë po besoj që përbërsi tjere shtesi në bonë, sidomos aromatizusit, janë të njoftun për si irritus të allergjiz dhe irritus të përgjithshëm të lëkurës. Kurimi këtu të lëkurë, cilat janë zonat më të ndjashma të lëkurës edhe që dhëtë me pas pak ma shumë kujdis kështu se zonat e tjera? Po, logikisht janë pjesë të trupit që janë ma të ekspozume në djelë, sepse vetëm në plazh është i gjithë trupi po thuj se i ekspozum, për ndryshë njëtën e përdiqme janë kretë ftyra e tjera e tjera. Mirë po me gjitha të, egzistojnë zonat caktume që kanë predispozita matë mëdha për ndjeshmëri. Këto në përgjithësi janë buzët, sidomos buza poshtë me veshët e tjera e tjera, që duhet pas kujdes, duhet mbrojt dhe gjithsesi duhet hidratuar shpesh. Zakonisht gjatë pushimeve nga mos kujdesja, kështu dim me pësu edhe djegje të rënda të lëkurës, më ka ndodhë personalisht vetë, edhe qysh mujna me e trajtu në kushte shtëpiake, a duhet me shku të një profesionalist dhe një dermatolog, apo qysh duhet mja bu? Në qovë se mund është me te i kalu pashku të profesionisti dhe në qovë se e ke profesionistin larga, atër egzistojnë edhe këshila e rekomandime shtëpijake, por gjithsesi kish me qenë mirë me vizitu një profesionist shëndetësor, përkatësisht një dermatolog i cili jep krahas udhëzimeve të përgjithshme, jep edhe medikamente, sepse jo gjithmonë me rekomandime të i kaluar të një gjendje t'il. Sidomos në qovë se shpërtimi dhe erupcioni është i madhë, sepse djegjet në pikun e ditës mund t'jen djegje shumë të mëdha, prandaj kërkohen krahas instruksioneve të përgjithshme dhe medikamente. Ndër instruksionet të përgjithshme janë larjet me ujtë ftoft, kompresa apo peshqira me lakshti dhe me të ftoft në përgjithsi, jo më ly me krema të ndryshëm dhe krema hidratos, jo me vajor, sepse ata edhe ma shumë me shtoj nëzësin e brendshme të organizmit dhe të lëkurës dhe nuk e lejojnë djersitjen e natyrshme dhe lirimin e nxehtësisë përmes djersës. Pra, ekzistojnë disa rekomandime të përgjithshme. Edhe, ekzistojnë edhe ato profesionale, do të thotë në rastet të tilla, kur manifestohet djegja edhe me fshiza, po me vezikula, kur djegja dhe skuqja është intenzive, kur ka shoqërohet edhe me kruarje, djegje të lëkurës, kur personin nuk mundet me zonë venë dhe nuk mundet tas me fjetë me bëgjëm të rahatëshëm, atër dohet gjithsesi dhona dhe antihistaminik, qofë për me zgojës edhe
kremrave të ndryshëm, si dhe kortizonik, qoftë lokal apo dhe në raste më të rënda edhe përmes gojës. Kortizonikët pra janë barna që shquhen për vetit e tyne anti-edematoze, pra kunder ajtjes, kunder skuqjes, i pengojnë, i zvoglojnë, i minimizojnë të gjitha shenjat e inflamacionit, skuqjen, nxehtësinë, ajtjen, dhimbjen e tjera. A kur vje vera kështu, kena qef më duk pak ma bukur, sepse shkojmë edhe në plazhe dhe fillujmë edhe me mbaj dieta. Sa ndikon dieta në shëndetin e lëkurës, do mas gjatë stilës e verës, kur e dim që yndyra verës na mundojnë ma shumë kështu. Edhe ushqimet që i hojmë, e shumë që po e irritojnë lëkurën tonë, po ndikojnë në akne, në përketësim. Dieta të ndryshme, dieta të drejta, ndikojnë pozitivisht të gjdo përson. Dietat janë dobi prurse, si për pamjen tonë përgjëshme, elegancën tonë, si për mirë funksionimin e organeve të ndryshme, sepse zvoglohet kolesteroli, trigliceride, zvoglohen radikalet e lira, mirë po dietat të ndryshme ndikojnë mirë edhe për pamjen tonë, për lëkurën tonë, rikthimin e shkëlqimit, e tjera, por është e vlefshme për këtë emision për të cekë se ka dhe ushqime të ndryshme që ndikojnë pozitivisht edhe për mbrojtjen nga djegjet. Sepse ekzistojnë disa ushqime natyrore që na mbrojnë prej radikaleve të lira e këto janë ushqimet që zakonisht shkojnë edhe si mas ngjyrës me ngjyrë të kuqe, janë pangjari, janë portokalli, shega, borovnica e tjera, me pastaj kalojmë në familje tjetër, krejt në antioksidant të tjerë, në qajin jeshil, me pastaj karotat që i përmende pak ma heret, njëhet edhe mangoja edhe ushimet të tjera që përmbajnë vitamin C e që ndikojnë pozitivisht në mbrojtjen e lëkurës nga damtimet matë theksume nga djeli. Mirë po, kisha dosh me përmend edhe diçka që egzistojnë edhe do ilaqe që kanë aftësi me absorbu djelë. Pra ndaj, kishen mirë edhe profesionistët shëndetësorë që tu asqarojnë klientëve apo pacientëve të tyre se kur ti marrin ato ilaqe duhet të kenë kujdes nga djeli. Ndër këto bënë pjesë për shembol doksiciklina, grupi tetraciklineve, me pastaj bënë pjesë edhe retinoli që përdoret edhe mjekim, po mendoj, aplikim lokal, që është i njoftun shkencërisht për si produkt antiplakje, mirë po aj që përdoj retinol duhet kujdes shumë edhe duhet mbrojt shumë nga rizet e djelit. Po du më të pyti tash diçka dhe për vete, po besoj që dhe shikuzve ju kanë ndodhë. Personalisht, gjatë pushimeve për shkak të ujtë të kripuar edhe ati që përmbon klor, ndodhë që veç një në anën e molëcës, në anën e djathë, mi rritohet prej ujtë kri për zakonërës edhe kjo pjesa në mes të vetullave. E përdori për shambull e spifi në njajtë për krejtë ftyrën, por nuk e di pësë është problemet që veç në pjesë caktume ashtu në formohen akne, sa jom gjatë pushimet. Po du me të pytë që shmuj me të rajtu që të problem. Akne gjithmonë, shpërthimet e akneve, gjithmonë njënën faqe për shambull janë matë përkecume se në nënën tjetër. Do thotë gjithmonë prinë njëna anë e fëtyrës, por që gjithmonë vetëm me një anë të lajmëronë dhe asesin në anën tjetër, mduhet ku me mëndu një përgjigje shkencore, sepse vetëm akne mund tjetë për shembol në i hrepes simpleks,
që është një infekcion viral që gjason për një dikan që së është profesionist shëndetësor në akne, po puqrat e tila janë tjetër diagnozë dhe kanë tendencë të përsëriten gjithmonë njëjtin vend. Mundo që për shembol, po mundo në të japë spjegim asaj që më pyte, gjatë pushimeve verore, djeli i të prumë, edhe sforcimet, njoti e tjera, mundodh që edhe dietat, në qovë se janë dietat repta, e ullin imunitetin, forcat imunobiologike, edhe ka mundësi që herpesi simplex të përsëritet, edhe ndodh që pikërisht 2 vera ose 3 vera me ndodh për njëherët njëtën kohë dhe ty më të dhomë përshtypjen që o shfarë ndodhe edhe pse vazhdimisht njëtën faqe. Zakonisht kjo ndodhe. Momentarisht edhe njëmë shumë e krimuma, përshkak që e dim se vese ekroni e kërkon, po që shë ndikonë mi kopi gjatë verës, sepse e dim që ftyra aronohat edhe djersit edhe ashtu po thamë, fillojnë me u shkri produktet e mi kopit edhe shumë, që lukura jun nuk është e njëta si shka qenë më njësë para se me bo me i kopin. Cilat janë rekomandimet më të përshtachme që muna me i bo se i përkat kësoj ona? Në përgjësi, këtu kemi një konflikt në mes estetistëve edhe dermatologëve. Dermatologët rekomandojnë gjatë sinës verës krema hidratuse, por jo kremra që imbulojnë parregullësit e ftyrës edhe që japin shembol një ngjyrë të dëshirueshme, të pëlqyeshme për personin që e aplikon. Ndërsa estetistët shkojnë do të kundërtën edhe me kopi i rëndum. Në aspektin dermatologjik, mirë funksionimit të qelizave, përbërësit të dermës, nuk ishen mirë mu rëndu me make-up. Sepse pengohet djersitja, pengohet aerosia, ka që regullim të ekuilibrit, të mirë funksionimit të qelizave, prishen barierat, prishet pH i lëkurës, e tjera, e tjera. Ndërsa, për personat që e kanë profesionin që gjithsesi duhet për stiliste, për përmendoj jutë të medjave, të televizionit, e tjera, e tjera, produkte duhet me qenë cilësore, egzistojnë produkte të cilat absorbojnë e absorbojnë djersën edhe dhe tëtë sa do kudo janë ma rezistente ndaj provokimit të djersitjes e tjera. Por kjo është ma shumë anë komersiale edhe mësëm shtenë me dalë tash në mbrojtje se ata që të regullojnë ty duhet me të regullu me produkte cilësore edhe duhet me pas parasysh, gjithmonë rekomandohen jo pudrat e lëngshme që i mbyllën të gjitha porët, por pudrat e thata edhe përmbajtja grimcave tjetë sa ma e madhe në mënyrë që mos të depërtojnë në porët e lëkurës edhe mos të pengojnë qoftë aerosjen, qoftë funksionimin e dedikum vetë të konstruktum që e ka njëri prej Zotit. Po du mund dalë pak edhe të kënjë pjesë tjetër. Në viteve të fundit, në Kosovë, po edhe në rajon, solariumi është diçka që gjdo i dyti po thamë kështë të shkojnë edhe e bënë edhe, si pas disa studimeve të fundit, kemi po që e siguran është njëni prej shkaktorve që e bënë kancerin e lëkurës. A ka për shembull krema trajtues që mujna mi përdur para se me hinë solarium, apo me u shmong krejtësisht solariumet? Solariumet janë vërtetu që nuk janë të mira, por me gjitha ta, jo nuk janë të mira, po janë të dëmshme, por varët sa
ipën këshilla rekomandime, so ai që ka profit prej solariumeve, ish dosht të ketë udhëzime dhe rekomandos që t'i njoftoj ata që hyjnë në solariume dhe të aplikoj si mas këshillave dhe rekomandimeve të pajisjes që e ka në dispozicion. Por gjithsesi, si këshill, madhore është shpeshësia në solariume, është vërtetu që mund t'jetë nismë e një procesi ma lenë përkasisht një karcinome të lëkurës. Po du mund dojnë pak edhe tek fëmit, tek foshnjat, që i dim që së mos i shome gjatë verës në plajë, që janë shumë të ekspozum dhe i djelet. Edhe ju fëmit, po dhe adoleshenta, që i dim që e kanë lëkurën ma të ndjeshme se personat e rritur, prej cilës mush preferohen që foshnjat me mu ekspozu, po thëmë në asiloj mënyrën në plajë? Nuk mundën më privu prej një të drejtet të tilë edhe fëmit, por jo foshnjët. Fëmit është një vërtet që fëmit e kanë marak ujen edhe vazhdimisht lujnë përreth detit, ku ekspozimi është dyfish më i madhë, sepse reflektimi i rrezeve të diellit dhe përtyrja është pikërisht në ujë shumë më e madhe dhe përreth bregut të detit. Që kur të bëhen fëmia me lutje dhe që e ka një pavarësi tecjes e të vrapimit e tjerë, dohet kujdes shumë nënat e tyne, dohet mbrojt me faktor mbrojtës. Edhe një dhënë e rëndësishme është që personat që kanë në gjyrë janë që bardak matë bardë, mundësien për djegje kanë shumë matë madhe dhe rëzikun e kanë shumë matë madhe. Pra ndaj nënat, duhet kujdes, duhet lyshpesh, edhe kreqa të këshilla që i përmenda ma heret, ti aplikojnë të ma shumë të fëmijët gati se sa të vetja e tyre. Edhe gjithashtu, personat që kanë përjetu djegje të shpeshta në fëmini, pra pikrisht ajo që po thu, kanë lujtë në përplajë, pa u kujdes prindrit e tyne, ndaj tyne, pa i ly me mbrojtës për djelit, mundësi në tardhmen e kanë përdjegje dhe matë mëdhaja edhe për nej mundësi të shfaqjes e karcinomave. Nuk e përmenda ma heret, por rrezet ultraviolet, qoftë UVB, qoftë UVA, në qoftë se nuk di më mbrojt prej tyne, rrezet UVB kanë tendensë për lajmërimin e karcinomave të lëkurës, dhe ato ekzistuese për përkesimin e tyre, ndërsa rrezet UVA kanë tendensë për plakje të parakoshme të lëkurave, humbje të kolagenit, këputje të fijeve elastike, etjera, etjera. Cërat janë disa ndryshimet që mujna me i bu gjatë kujdisit të lëkurët sa i përket stinëve? A ka diçka që duhet me hjek gjatë stinës e dimrit, por me eshtu në pranë verë ose në verë? Po kremrat ndryshojnë, do të thotë gjatë dimnit është tendenca mu përdor kremrat trash që mu rujtë lakshtia edhe mu rujtë ndyra e gjithë shka e lëkurës, do të thotë përshka këtë temperaturave të ftohta. Ndërsa gjatë verës është gjithë shka kremrat ndryshe, gjithë mund do të përdor krema sa ma të holë edhe mundësisht gjelna, edhe me përmbajtje të acidit hialurinik apo përmbajtje të tjera, të cilat kishin me mundësu absorbimin e lakshtis pe pjesëve tjera të organizmit dhe rrutjen e lakshtis në lëkur. A cilin është një SPF që na i kështë rekomandu krejtve me përdor? Së të mos të ashtë rastësinës të verës? Po të përmendi kështu si firma, atër kishme... Jo, si firma apo me përbërës kështu? Me përbërës. Me mundësisht
do thot me spektër të gjertë veprimit, SPF, do thot që i përfshin edhe mbrojtjen nga rrezet ultraviolet, UVB edhe UVA, dikon prej numrit 30 cilët deri ka numri 50. Kjo është e përgjithshmja. Na i dhe disa këshilla në fillim, po po afrohemi kështu fundit, po duhet të pyet, cila është një këshill që ja kushtoj jap krejt shikuesve, prindërve, adoleshantëve, po dhe trinjëve që janë tuna apo që shumë kujdes për shëndetin e lëkurës. Lëkura është më ekspozuar ndaj faktorëve të jashtëm. Si faktor të rrethanor, do të thotë ndotja e ambientit, ndryshimet e temperaturës e tjera të tjera ndikojnë negativisht. Edhe ftyra, verë e dimën është ekspozuar ndaj erdhave, ndaj qoftë ndaj ftoftësisë, qoftë verës ndaj diellit të tjera, prandaj duhet kujdes, edhe është ajo që na e krijon kontaktin e parë me të tjerët. Prandaj kujdesuni për te, qoftë për mirë funksionimin e saj në përgjithësi, sepse ekzistojnë pafundësisht smundje të lëkurës, që kishin mu zbut edhe mu minimizu në qoftë se dim saksisht të kujdesemi ndaj lëkurës. Por të ata që s'kanë probleme me smundje, gjithkush dëshiron që duket ma bukur, ma i ri, që lëkura të ketë një shkëlqim, që të jetë me rruda sa ma pak, e tjera, që kishin më nejsi edhe një knatësi, shpirt në uret në brëndshme, edhe kishë me reflektu edhe në socializimin ton me të tjerët. Prandaj, kujdesu në për ta se rezultatet nuk mungojnë. Qysh kujdesesh për lëkurën që ashtu edhe dukesh? Zonja Kokullari, faleminderit shumë që ke qenë pjesë jona, ke jap këshilla ti për të bërshme, shumë personalisht prej sot, ka me fillu edhe me i përdor disa këshilla, cilat nuk i kom ditë, po besoj që e një i tavlin edhe për shikueset. Valla, në bastë po mjës tone, unë mendoj që ke ditë shumë, edhe bukur po dukesh. Faleminderit shumë, sincerisht faleminderit që ishte edhe njëherë pjesë jona. Faleminderit që thashtu. Shikues të dashur, ne këtu shkëputemi për pak dhe rikthehemi me një storje.